لله رب العالمين، وبه نستعين ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، على رسولنا محمد بن عبد الله المعروف رحمة للعالمين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Këtë njështë Allahun e falendrojmë, falendrojmë që i takon madhënisë Allahun që më na jep shnet dhe rullet, që të madhërojmë Allahun ashtu si që meritanë Zotin, me shprejtë që Allahun i pranan adhurime tonë, agjërimin tonë, namazin tonë, ja rabbel alamin. Pastaj i gjenë salatë dhe selamë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili është kërneki, është i fundit i pejgamberëve, kërnek dhe vule pejgamberisë, shëmbëllëtyre njërzis dhe ne imi umet i ti, i qenë salat dhe salam e pengamberit a.s. salam, familjes ti, shokve ti dhe gjithë atë me qenë ndjekë në rrugën islamin dhe në ditën e kjamit. Gjëmatin dhe shumë nga dalë, i nga t'ju afru funin të Ramazanit. Gjdo sen që ka fillim, ka edhe mbarim. Sot dhe nesër kam zgjedhë me folë, përfundimi i mirë nuk është rastësi. Prandaj njeriu nuk përfundon rastësisht mirë. Dhe kjo do të më konë qëllimi shumë i rëndësishëm i se cilit prej neve. Kur kush nuk banë ndo një projekt, ndo një punë, ndo një, dhe i sa nuk e shetë fundin. A që ka njështë një temelit qëpijës, a i këshirë dhe kulimin edhe qoshet edhe krejt gjamët për me përfundu. A që ka njështë një shkollë e përfundon në diplomën e vetë. Unë e vetit edhe ju e pjëtëm. A i kemë paramendu vetit që shka më konë fundi. Që shkën e me përfundu nga? Jo Ramazan, jetën tonë. Nëse njeriu ka fillim, ka dhe mbarim, si kur ka fillim Ramazani, ka dhe mbarim. Edhe jeta e njeriut, qysh ka fillim, ka dhe mbarim. Njeriu i përngjan lapsit. Edhe ai laps shkruan. E pasarina, e gdhen bak e shkruan vetë, e gdhen amon hargjohu. Ti edhe unë i kene më hargjohu, i na pjesë të hargjohu të dynjas, dhe kime përfundu. Unë e kam pyetje për vete dhe për ju, për me ngrit vetdijen. A i ke paramendu vetën se qysh kime pas përfundimin e kësa jetë? Nëse je shumë i knaq ti dhe unë, që 30 ditë ke madhru Zotin ashtu si që meriton me haxherim, e me Kur'an, e me dhikër, e me istikfar, qëfar knaqësie madha në dynjat ku taku me Allahu në xhamin? Me dhikër, me istikfar. Qëfar ambienti imanor shkupje më të folë? Po dhe përgjësim po, po po flasë për shkupje. Që e kemi të regu dashurin e Zotit 30 ditë hemen me rrëmë. Pse se jena të prit fundin me një arsye, që Allah më në falë dhe me edhe në diplomën e faljes, e të mëshirës, edhe sa knëtësi e madhështë. Amo ti që e ke këtë ndjenë, ti ke përvjen gratë për ditës barë të Ramazanit, ke vajtë Ramazanit. Prej ditës barë ke arë në gjamin, prej ditës barë ke në cukuran, prej ditës barë ke bërë dikër dhe istikbar, sa është knatësia ditës barë dhe sa është knatësia ditës funit Ramazanit. Shumë është knatësia në barë. E këta nuk mundet me shqim dishtë të dikush, pos aji cili ka iman në zemë, që Allah vasë u zhelja ka dhëtë me dhëtinit. Prandaj, përfundimi i mirë nuk është rastësi. Përfundimi i mirë është rezultat i përpjekjeve tona, i mundit tonë, gjatë Ramazanit dhe gjatë gjithë jetës e njeriu përpiqet mundohet me arrit suksesin dhe fitimin të kimadhi Zotë Subhanahu wa Ta'ala. Ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, hadithi është në Bukhari, mendimi i mirë për njerë, për Allahun Azzogjel. Kër njeriu ka mendim të lartë për Allahun, atëherë mendimi i lartë për Allahun është ti njeriu me menu funin, edhe banë vrej për atë mirë dhe përpichet. Ka thëmë për nga meri sërëdhajse në hadithin e vërtet, besimtari vërtet i shehë gjunaat e tina, sukur
një grumbull i madh, një kup e madhe mbi një kodër dhe në çdo moment kanë mira për mi krye. Çdo herë je në kujdesi se janë të tëra për mi krye. E ai që ka mendon fundin e ka këtë ndjenjë edhe kupa e gjunahave, su ku për një kodrës madhe, më konë sa një kodrë për më të ranë krye, se ne ba, atër ti e vazhdimisht në frikë, respektin e Allahut gjatë gjithë jetës të e madhru Zotin se mësë për të bjenë që e belaja në krye. E në gjithë qast mund me të ratuj. Pra ndaj, në gjithë e dojnë në një përfundim të mirë të kësa jetës, andaj, jeta ka qëllim, qëllimi kryesori jetës ta në thëtë Zotin Kur'an, ja ju helledina amenu të kullah, o ju që keni besuar, ketë jemi lhamla që kemi besuar Allah. Keni friga Allahun, wala të mutunna illa wa entum muslimun, dhe mos vdisni asë si vetëm se si musliman. Si musliman. Allahun abaf nasip, ja Rabbel Alamin. Ne keni mi folë, gjatë gjithë Ramazanit për çështjen e lidhjes njeri Zot me forma të ndryshme të ibadeteve, një prej krejt llojeve që e lidh njeriu me Zotin është mendimi i mirë për Allahun. Ti që ke ardhur në xhami ke mendim të mirë për Zotin, ti që lexon Kur'an, ti që jep parat e tua, ti që jep sadakan, ti që jep zekat, ke mendim të mirë për Zotin. E mendimi i mirë e ka një element të mrena se hoç pun kam mendim të mirë, a mund më të rrotulloj mendim? Rëtlohet nësë është i dobet, nëse bindja jo të është në Allahun e madhë, së mund është ti me pas mendimin e keq, vazhdimisht e ki mendimin e mirë ndaj madhnisë Allahut. Prandaj, bindja që Allahu ty të ka udhëzu dhe ti ban veprat e mira, e ban njeriun me shpresë që Allahu ka më dhënë për fundim të mirë dhe shpërblim të mirë. Prandaj, kur flasim për bindjen, husnë dhënë, është mendimi mirë buron nga zemra e mirë, edhe kjo është shpia më e madhe, ajo ena që e prodhon energjin pozitive për me besu dhe me po veprat mira deri në fund në e madhnojna Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe kjo ka një ndikim të madhë, edhe rezultati është shpërblimi Allahun subhanahu wa ta'ala. Thotë Allahun Kur'an, u ahsinu, inna Allah ju hibbul, muhsinin, e i ahsinu billahi dhënë, dhe bani mirë. Shumica e komentatorve thojnë u ahsinu dhe bani mirë, mendon mirë se ti që jetu ban mirë, Allahu ka më të ban mirë ty. E a munësh mu kanë mirë nëse Allahu nuk t'jep përfundim të mirë? Së munët. Prandaj mendimi mirë prodhon edhe vepër të mirë, edhe ban vepra të mira, dy komponente. Prandaj përfundimi i mirë e sjell mendimin e mirë. Mendimi mirë e sjell përfundimin e mirë dhe veprat e mira e sjellin përfundimin e mirë. Këto janë dy komponente që duhet mi pas krejt na çeton dhe çdo kush që ndëgjon këtë këshill, nëse na dojna me pas përfundimin e mirë, mendimi i lartë për Allahun me bindje se Allahu do të shpërblem dhe asnjëherë nuk do të zgënjehesh dhe e dyta mi përvjel krahët me bën vepra të mira. Thot pejgamberi hadithi kutsi se ka thënë Rabbul Alamin, ana inda dhanni abdi bi, unë jam ashtu si që mendon në robin në mendimin tem. Letë mendon që është dhënë robin. Nëse ti mendon se Allah ka më të shpëtu dhe më të mëshiru, Allah ka më të mëshiru. Nëse ti e lypë mendimin se Allah ka më dhënë për fundim të mirë, Allah ka më dhënë për fundim të mirë. Nëse ti haron Allah dhe Allah ka më të harru tyje. Pse na duhet mendimi i mirë? Sepse kemi nevoj për faljen e Zotit, rahmetin e Allah dhe ashtë më ratë. Na, alhamdulillah, nuk i kena bërë vetëm shahadetin. Hoç po, kush thot shahadetin, men kale la ilaha illallah dhe khalel gjenne. A mjafton veç kjo? Kjo është qelësi. Por në bojmë vepra vazhdimisht. Përndaj, vazhdimësia me vepra të mira je përfundim njëriut. Vazhdimësia, në gjeni me vëmendje, njeti i mirë usos, e besojnë Allahin, e kena mendimin e mirë edhe ashtë të meratë. Por mendimi i mirë e donë kontinuitetin e punëve. Atër e thojnë a kështo, vazhdimi i mirë, i veprave të mira, jep njëriut përfundim të mirë, nëse na qëto. Regullisht me abdes, sa të kushton ty mundi me marë abdes, jo në Ramazan, edhe jashtë Ramazani, me nejt me abdes. Me vdek me abdes dhe me vdek pa abdes, a unë njësaj? Së është njësaj? Kam shumë shembull, zëtë nalin, në fund kam ju të regu veç tre shembull.
Nëse njeriu 5 kot namazit falet, nëse njeriu lexon Kur'an, nëse njeriu ban dhikr, dhe vazhdimisht agendën e kij e tij e ka të ndaluar, a është njësoj si kuraj i cili falet Bajramën Bajram dhe vdes? Edhe vdes një ditë tjetër, nuk vdes ditën e Bajramit. Se Allahi nuk ja ban rrezik ai që falet Bajramën Bajram me vdekjen e sejdës. Unë nuk di dikush në Bajram li që fal veç për Bajramën dhe Allahi më ja ban. Ama unë e di xhamat tonin, se na hoxhallart kanë herë i kallëzojnë rastet e historisë. Unë e di xhamat tonin, një prej xhamatlive ton fshatin Shishov, Allahi në xhenet inshallah e ka thonë, kur namazin se ka lënë me xhamat. Ka punu me baçe, ka punu në baçe. Kur ka thirrë ezani, unë jam kanë imam, jam të fol para 27-8 vjetëve. Në safin e parë, në xhami, në sejdë ka dhënë emanetin. Pse? Sa i se ka tradhtuar Allahu kur Allahu e ka bërë rusë me vdekjen sejdë. Ama ishka tan jetën 30 vjet në diskotekë, 30 vjet në kazino, 30 vjet çka, an xhami ka me vdekja aty vdek. Prandaj shancat e përpjekjes për fundimin të mirë janë kur vazhdueshmëria e veprave tua është vazhdimisht duke madhruar Allahun me angazhimin, me adhurimet që ja bën ti Allah. Do të shancat janë më të mëdha. Për shembull, Resulullah alayhis salam i dhëti tha sahabëve, "Men minkum sa'im?" I tha, "Inna lil jannati abwab." Kuptim të hadithit, xheneti ka 8 dyrë. Çfarë ambicie? Ebu Bekri e tha, "Ja Resulullah, tha, a ka mundësi dikush me hinë këtë dyrë të xhenetit?" Me axherim hinjet një derë të xhenetit. Me sadaka e dyta, me ilme treta, me gjihad e katërta, me atë tjetër në pesta. Dhe të me format ndryshëm të adurime dhe hinë në gjennet. I tha pengamera sa, men min kum sajm, kusho me agjerim për ju? Nuk ishte Ramazan, jo Ramazan. Kjo është vej për madhështore. 70 vjetë largonë Allahu për i gjarë mi gjennemit, na file. Tha, unë jam një Rasulullah, Ebu Bekri e qëjdorën, për një ditë jena të folë. Tha, kush për juve dhe ka dhënë sadaka? Ebu Bekri tha, unë jam Rasulullah. Tha, kush e ka vizitu një të smut? Tha, unë ja Rasulullah. Kush e ka bajt gjenazën? Unë ja Rasulullah. Asë një përgjigje nuk me pajthon dikush tjetër pos Ebu Bekri i pari i masë Rasulullahi që e pranoj islamin. Në që ka mendoni, këj njëria mund me pos përfundimin e keq? Prandaj emri Ebu Bekri dridh do dynjan sot shembulli ti, sakrificës ti, pse? Me abdes, me namaz, me agjerim, me sadaka, me vizit, smutin, me, për një dit, amo një, ka qenë burë shteti, ka qenë njëri shumë i madhë. Amo, i madhë, duke u përullë të madhëni Allahot, Allah e ka botë madhë dhe emrin e ti në dëgjojmë na. Prandaj, shancat e një ditë të veprës që i ka bo, kritë këto i badete, me bo me vdekë, me shka ka vdekë, Ebu Bekri, me agjerim. Me çka ka vdek? Me sadaka. Me çka ka vdek? Tu e vizitu të smutin. Me çka ka vdek? Tu i po këto. Ku ka një met më të madhë se me vdek në kësi pozicioni? Amo ti në Ramazani për fëndanë dhe janis, ditëve qera, Ramazanin e harran, Kur'anin e harran, namazin e harran, lagjerimin e harran, ato qerat i harran. Prandaj, vazhdimësia, mendimi mirë për Allahun, edhe vazhdimësia e veprave të mira, e ban njeriun me pas vepra, me pas përfundimin e mirë. Unë e përmena haqijën ka shumë raste, thuhet në kone tabinëve, ka që durët njanin në gjami, ka po dua në sabah dhe akshan, vazhdimisht, o Allah më banë nasib vdekjen e mirë. Kur kush pineve nuk e dojnë vdekjen e keqë, kete dojnë a vdekjen e mirë. Nuk o më rëndësia vdekjen spital, anë shpe, anë, është më rëndësia vdekjen me iman, a pa iman, kjo është më rëndësi. A më me vdekjen kafe dhe në gjami, valla nuk o nisaj. A ishka ka vdekjen tupira ki, edhe a ishka ka vdekjen me shpritzën kra, marane kemi mi thonë Allah i gjenet atina. A dini pse? Se me vdek njeri të pira ki del imani. Me vdek njeri të vjedh i ka dal imani. Në momentin e vdekis, vdes të vjedh, në momentin. Qysh i ka përmen për nga meri alisa? Prandaj, nuk e din ti momentin kur Allah i ta qenë me lachin e vdekis. Dushmukon gjendje ga di shmërije me pas përfundimin e mirë. E Ebu Bekri një rastisht e përmena, e du të mi ndjek të rrugë. E që këj burri, i ka që durë dhe ka thonë, o Allah ma ban nasip, tanë jetën e vetë ka thonë, o Allah ma ban nasip një vdekjet mirë. Një ditë për ditëve, Allahu e sprovon, kritë trupi tina, këtë ndodhije këmë të reguar shumë herët para 10-15 vite, këtë trupi blokohet. Edhe ndëgjën e zanit, edhe i thotë gjendë vetë vetë, apo më duke të e zanit, thotë po, thotë merëm një dhe qëmë një në gjami, me leste, o babë,
Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Falun kam, s'ki mundsi falë ul, s'ki mundsi falë shtrin, ti je smut, se ki obligim të dal në xhami." Thot pasha Allahun vesh jam e ngon ezanin, e unë në kokën shpinës nuk bën, merr në çan në xhami. E çoj në xhami. Kur e çoj në xhami, fillon recitatja, fillon recitatja e dytë, në recitatën e tretë në sejdën e fundit e jep emanetin. I than ulemaja, kur e komentojnë këtë ndodhi, a ka vdekje më të mirë se në sejdë? Kur njeriu është mas afër mi Allahit? Allah ja s'ka ditë mi amar shpirtin në shtrat atina në shpia. Po Allahu e ka ndëru dhe najna të përmenjë këtë ndodhi, sa Allahu e ka ngrit me këthrat i sujud, me shumë sejdë që ka bon, edhe pse trupi si ka punu, por me isharet, faktikisht kër e ka madhru Zotin që e ka në qunë gjami, Allahu në sejdë dhe në funit ja ka marë shpirtin. Kjo është vdekja mirë. Kjo është momenti i vdekjes mirë. Se nëse je i zanë, se me laqen Allahu me laqen e vdekjes, një obligime, ka më ta marë shpirtin. Kur i ka thënë Allahu? E ty kur të zanë, prandaj unë e thash parëzët, atë ka shku mendja se qishki me pasë ti dhe unë e përfundimin. Edhe a mund është me nejtë basharahat kur të shkon mendja, gjdo ditë ta menoj se, ej, një ditë ka marë me laqen, ka më ta marë shpirtin. Nuk e di në kur. A mund është me nejtë masani pa u falë, a mund është me nejtë masani pa bo ibadet e pa madhru Allahun lashtë në ramë. Më la për shtypje është Shej Muhammed Hasan, një prej ulemave të mdhaj, në Ameriko, vëlla. Ka një herë nuk shkot, me punë të mdhaja, prandaj thash, mendimi i mirë, është më i mirë se vepra e mirë. Se mendimi i mirë dhe vepra janë të dyja të komponim. Ama, vepra e mirë, pa mendimin e mirë, nuk ka bazë. Çka i than, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Ebu Bekri radiallahu anhu, kur e caktoi për Omerin radiallahu anhu, pris, u ankun se Omeri e ashpër, tha Ebu Bekri radiallahu anhu, për Hazreti Omerin, dhe gjeni çfarë fjale, tha ai është një burr i cili anën e mbrenshme e ka më të mirë se anën e jashtme. A e ka qëllimin më të pregadit për ditën kur do të dalish para madhnisë Allahut. Më mirë me shtrëngu që ta shte sapin e mendimit dhe veprës, e me dalë faqebarë në momentin e fundit kur gjemë me latë që avdekjes më të marë shpirtin se me dalë. E prandaj muslimani në gjdo moment du të me pritë këtë moment, sigur që e presmi momentin e fitores të muajit Ramazan, mbas kitë kësaj sakrificës, besimtari du të me madhruar Allahun gjdo herë se një ditë kene me pasë fundë. Muhammed Sheikh Muhammed Hasani është një prej ulemave të mëdhenj përmend te mendimi i mirë, ndëgjon me vëmendje, një prej amerikanëve në Boston. Një ditë për ditëve ta erë të një dera xhamisë, edhe për të ta ka mundësi, thotë, më mështi mrena, më pranu mrena në xhami. Edhe po, e hinë mrena, thotë, a ka mundësi më kallëzoj ju, thotë, për islamin. E morën e hëngjën poshtë, i thanë, po, do të me thonë shahadetin, do shmu pastru, Allah i është një, a i meriton të madhënohet, pejgamberi është Muhammedi a.s. si ta pranësh islamin e ki obligim namazin, shahadetin, ramazanin, zeqatin, ha, janë isim ja ka zëtë, këti pranaj. Janë isi ditën e parë, po vjenë gjami, po falet, 5 vakë namaz, ditën e dytë, po falë namaz, tretën, namaz e ati po dalan për këtë qerve. Jo namaz i rëndam së kur i tjerve, industrisë ki namaz. Njënit për atërve, David Gjive, pishkon syni i veçant, kë njëri po kam, kë njëri po rënqetet, kë njëri po falet me hushu, me frikë, e pyta, tash, qëfar halë e kive, vlash? Qka po qëti ty që shtu mu falë? Najna musliman që 30 vjetë, ti që 3 ditë, ti pëmdo kësh ma musliman. Tha, 3 ditë, mu abetin e në të folë. Tha, e këm lutë Zotin kod gjatë, shprastirën, zemër, a më gjdoherë kam pasë mendim të mirë, po s'kam ditë, për kryusin, po s'kam ditë ku me gjetë. S'ka pasaj gjamija, se kur në aso gjadar, aso... Kur Allah i donë më ta qelë zemrë, nuk ka, kush ta më shetë. E tha, shumë e kom lutë Zotin, që meriton të lutët, unë se kom ditë kush është taj, po i kom thonë, nëse egziston një Zot, a i din më muzu ku duhet mësë miri. E thot, pse jetu kajtë, thot, në momentin që unë ka marrë të dera gjamiës, thot, e pash Isën a.s. për andër e ka fjallë. Edhe i tha, ndjeke vetëm se rrugën e Muhammedit. Kun Muhammedijen, bano Muhammedian. Tha, smujta me gjithë.
Pa deri sa e gjeta xhamien e juve dhe hina, e po më dhimën ajo kohë që unë e kam lutë Zotin, po s'kam ditë, unë e kam lutë Zotin, po s'kam ditë me madnu ashtu si që meriton Allah. E ta shpërënqet në për kohën që më ka shku bësh pasej gjithë dhe pa. Filojmë namazin, kësi ndodhia ka shumë lejzër. Unë përmeni vetëm këtë ndodhi. Thotë në sejgjë dhe në fundit, fillum namazin rëqatën e parë, a i porre, thash nashta zden. Na përfalë në rëqatën e parë, rëqatën e dytë, rëqatën e tretë, rëqatën e katërë, na dhamë selam a jalas sejgjë dhe në parë e ka. Kur për shofëmi, me la që a vdekis ja ka marë shpirtin ati. Ska vdekje ma të mirë se ja. Ta është bëtë fjallë, hoqë pa i Amerikanë, pa qështë Allah ja ka bati unë e babën musliman të, mund është me kompa unë babën musliman të i shkavi ma i madhë mund është me kompa. Nuk o ti shka i ki, ka me ki. Ti shka i. Wa abud rabbeke hatta jeti e kel jekin, madhënaj Allah unë deri sa të takosh me Rabbul Aleminin. Jam të përmen dy raste, tre raste me sejgjën, se lidhja e jote e ngusht me Allahun është mendimi i lartë me Zotin dhe për ulja e jote me Zotin sejgjde. Kjo është përfundimi më i mirë që Allahu ta mëndëson dhe ta ban rrëzk Rabbul Alemin. Shalla në kjo lodhi, momenti se ndonjëherë këto ndodhi të emocionojnë dhe të orientojnë pak një vullnet më të madhë. Dikush mendon se në botën arabe këtë janë me qëllim atje shilë të musliman të mirë. Ka plaqë që s'falin edhe gjë. Ka në midis Romës falet, 5 vakë namaz, ka në midis qabës, kërë që e ka qabën, s'falet, ka kësi raste shumë. Udhëzimi, kur donë Allah më të aqelë zemrën edhe për mi qabë më të hypë, u sos ke ma betë. Prandaj, përfundimi i mirë vjen, për përsëris, me mendimin e lartë të mirë, ndaj ma njësë Allahot, edhe dyta, mu përpjekë, s'mun është me pasë përfundimin e mirë, deri sa nuk përpjekë është ti. Një taksist, 4 djemë 3 hypë në taksi, për rjadë meke, për rjadë gjithë dhe me shku, rrugës të vëzit. Atje është absurd, kjo është bedojin, kjo është katonar, njëri i bedojin. Po, natyren e pastër, bedojin të janë njërës pastër në botën arabe. Edhe ajë nuk dime me nuk keqë. Edhe kur vjen kohala mazit e nalë rrugën, hajde të falmi, këto kulera, këto gjemëtri, të imitu Amerikanë, të imitu, apë thot, ajë, na të hinjë të të mu falë, se ka hinjë koha seferije, na? Të djemë të tojnë, na së falmi, kur? 15 vjetë si në falë kur, gjemë 3. Kytë ashtë taksisti, thot. Une nuk e kam, thot, qartë, a mundet mu kanë njeriu që e thot shahadetën dhe mu së mu falë, një gjaliri. Mu kanë musliman edhe mu së mu falë, nuk mundet, nuk shkanë, ham musliman, ham mu së mu falë, thot. Po, insistova të ajë vodici, udhëhecia asaj grupës 4 vetëve, në taksi, që i ka bajë, thot, i tham atina, a banë, thot, një lutje kam, ha. Thot, hebe, thot, falmi, thot, se. Hadi falni me mu. Thot, insistova, aj pak si shaka, po dyqysh, thot, më këshyri në sy dhe, e po që unë e kam shumë me gjithmen dhe jam shumë i sinqert në këtë thirje, hajde se nuk dije që ka ndohë, apëta. Edhe hinë në 4 djemë të ri, po hinë, po falin, po marin, apëtes, po falin. Edhe pi thot, apë do një dikush me dal imam për atëve, për mja bote klifjo, thot, ti, taksisti, del imam, ja falin namazin. Qaj i pari që insistoj që ishte në kraun e djatë, mi thonë, hajde falmi, i një ti ndodhirë ndodhë, qaj djaliri në sejgjë dhe në funit e jep emanetin dhe vdes. Qëto tre ndodhi që jem t'i përmenjë? Unë për thamë njësem, pëse Zotë i aboni nasi 15 vjetë su falje me vdekin sejgjë, ndo një herë, ndo një vej për e sinqert që e banë për Zotin, banë shkak për udhëzimin tanë dhe Allah të jep përfundim të mirë. Ndo njëherë e ke gëzu nanën, e ke gëzu babën, e ke gëzu dikan pa mas. Ja ke bon do një befasi pa mas. A dini që ka do në thonë me gëzu dikan? Ndo thot e ke gëzu Zotin. Kur ta gëzojsh dikan, nuk e ke gëzu vetën, njerëjun, e gëzon Zotin. E habën nasi lë Allah, enfahum lë nasi. Njerës më dashër të Allah, njerës të dobishëm. Vepra më e dashër me gëzu dikan. Me gëzu dikan me thonë para. Jo, me gëzu dikan, jo. Gëzimi më i madh është mja tregu rrugën e udhëzimit, mi thonë, hajde falje me mu. Juve që të pjo veti, a i kini thonë, dikuj në shka s'falet, hajde falje me mu në herë. A i ke thonë, vlavit tanë që s'falet, hajde falje. Dajës, mikit. Apo të vjenë marë, mi thonë. Allahit ka thonë, wa amur, ahle, ke bis salat, thuj, të familjes tanë, dush, mi thonë. Thire familjen tanë, edhe përqëndra unë këta,
S'mundet me pas përfundim të mirë nëse nuk përqendrohesh në thirrjen e kujna. E adhurimit fundamentale është namazi. Prandaj ka shumë elemente dhe shumë gjana që njeriu e çojnë mendimi i mirë dhe veprat e mirë duke startuar prej namazit. Prandaj njeriu vepron, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se ndonjëherë ndajoni kuptim të hadithit, transmeton Sahel ibn Saadi, njeriu vepron veprat banorëve të xhenetit. Kanë ardhur duke ndonjëherë se i bëjnë punë të xhenetlive. Mirë po thot, si pas asaj që u duket njerëzve, kurse ai është prej banorëve të zjarmit xhehenemit. Dhe ka një herë duket në një shumë i ketë, shumë xhehenemli, që e rënë ka që shto. Ama është prej banorëve të xhenetit. Pra nda njeri nuk banë mungut. Veprat e sinqerta dhe njeti dhe mendimi mirë për Allah, ndo një rëthon atë janë me vonesë e ki udhëzimin me sen, por kur nuk është vonë mu udhëzu, kur nuk është vonë mu pendu, kur nuk është vonë mu falë, kur nuk është vonë me agjeru, deri kur, deri se s'ka me la që avdekit me ta marrë shpirtin. Ty edhe mua në ka marrë hala, ja, hala i në gjatë, atër të madhërojnë Allah. Ka shumë faktor që e ndimojnë këtë proces. Prandaj, ky hadith i pejgamberit a.s. në të regon në synin e njerëz e xhenemli, a është xhenetli, ose të kundër të ndukët xhenetli o xhenemli, është rastin kone pejgamberit sam, mujahid ka qenë ka luftu në rrugë Zotit. Edhe i thanë, batal, ky është njeri shumë heroj i madhë, trim i madhë për njonit. Pejgamberi a.s. tha hua finar, a është në zjarë. Për zdyti, tha hua finar, për streti, tha Ja Rasulullah, kjo është luftaraki më i madh, luftari më i madh. Kur në momenti bani vetvrasje u plagos, tha unë se kum pas për Allah, kum pas për më më thonë ju që unë jam azgan i madh. Na nuk e dina në zemër ta unë dhe temër shka kena. Ama nëse zemrën e përgadit para Allahot, para se me përgadit trupin është ma mirë, nëse përgadit trupin, përgadit e zemrën, tana trupin, për përfundimin e mirë. Allahot a je përfundimin e mirë, nëse i ki mendimin e mirë dhe përpjekësh ndaj madhnisë Allahot subhanahu wa ta'ala. Prandaj kujdes nga mashtrimi me veprat e dukshme, veprat që nuk duken janë më të rëndësishme. Cilat? Sadaka me shë, llafin e mirë shë, ama dashurin për Allahin a shë dikush? Frigë, respekti ndaj Allahut a shë dikush? Mbështetjen tek Allahu a shë dikush? Lutjen e sinqert, o Allah, jepëm përfundim mirë. Këtë këtë kurbanlëk të muajit Ramazan çka e kumban, me një qëllim për me pas përfundimin e mirë. Prandaj besimtari vazhdimisht mundohet dhe e ndjek rrugën e Kur'anit edhe sunetin e pejgamberit. Ka mendim të mirë për Allahun dhe përpjeket në vepra të mira. Do t'i përmendim vetëm disa elemente që japin njeriu të përfundim të mirë. Përfundimin i mirë me mendimin e mirë dhe me përpjekjen, e para është el huda wal iman, insistimi në udhëzim. Udhëzimi është poem i gjan duke garuar vepra të mira. Këtë kjo maraton i 28 ditëve që kemi bën, ndaj madhnisë Allahut është që na e dojna përfundimin e mirë. Imani jonë na ka shtimi bën këto vepra të mira, ala amri rrahman, me urdhin që Allahu na ka urdhëruar me bën vepra të mira, dhe kjo është që ne e kemi ndal epshin. Dhe më së pakti haram na kena bën Ramazan. Edhe musliman më së pakti haram bëjnë në Ramazan. Më së afërt i Zotit janë në Ramazan, më së lart i shejtanit janë në Ramazan. Por feja nuk përfundon në Ramazan. Prandaj përfundimi i mirë, nëse kena qef me pas përfundimin e Ramazanit, nuk përfundon feja me Ramazan. Duhet dalje, duhet më gjatë me vazhdu adhurimin ndaj madhnisë Allahut. E dyta, ju që keni ardhur këtu, ne flasim me fjalën e Allahut dhe të pejgamberit. Allah i na falë aty ku gabojna me fjalët tona. Ndërsa ne mundohemi me interpretu fjalët e Allahut edhe të pejgamberit, se këto janë fjalët më të vërteta. Ama ju që keni ardhur, ju e doni përfundimin e mirë. Pse? Se ju keni ardhur me marrë ilm, një hadith e ke mësuar sot. Një ajet e ke mësuar sot. Ndoshta çka bëhet shkak për ndryshimin tan me pas ti përfundimin e mirë. Po te ke funit innamal a'mal bil khawatim, thot Muhamedi alayhis salam, njeriu shpërblehet me përfundimin e veprave, jo me fillimin e veprave. Namazin nuk e ka kry, ai çka e ka nis, ai çka e përfundon namazin. Ramazan e kumban një pinë sifër në drejk i kumgra. Po kumbajt Ramazan deri në drejk, deri 5 minuta para iftarit kumbajt Ramazan dhe agrahi me qëllim pi. A e ke bitis Ramazanin, a se ke bitis? A e ke përfundimin e mirë të Ramazanit? A jo, valla, se ke heq. Po dush me majtë sabër, deri në momentin e fundit. Valla, e në gjihad në luft, fisë e bilila, në momentin e kure shetë në zetë e këtë në shpinën. Ska, kjo është për gjenave të mdhaja. Edhe vepra tjera. Prandaj, el ilmun nafi, dituria e dobishme,
Dituria e dobishme e ban njeriu më zemërxhan, ambicioz dhe me qëllimin më të lartë që Allahu më ta bëjë rrezik ti përfundimin e mirë. Udhëzimi 1, kërkimi i diturisë 2 dhe e treta kathratul istighfar wa tawba. Shumë tawba dhe shumë istighfar është filteri i shpirtit dhe zemrës tande. Është filteri pastrimit të gjunave tane, që ta afronte Rabbul Alamin dhe të jep përfundim të mirë. Wa man lam yatub fa ulaika humul fasiqun. Ata që nuk pendohen, ata janë të prishur, ata janë fasika. Ai që nuk i thot Allahut astaghfirullah, s'mund me pas përfundimin e mirë. Ai që nuk përfundon, ai që nuk thot tawbe dhe tawbe te Allahu, s'mund me pas përfundimin e mirë. Siç se kanë pas Ebu Gjali, Hamani, Miloševiqi, ai qetri. A mo kemi na pi babadarëve ton, kemi na pi nanave tona që kanë përfunduar me shahadet, kanë përfunduar me namaz, kanë përfunduar me dhikr. Edhe këto raste që i përmenda. Ne do të vazhdojmë me këtë temë inshallah nesër në ditën e ardhshme. Elusim Allahun e madh që Allahu t'na jep përfundimin e mirë të çdo veprës që e bëjmë, ta bëjmë vetëm për hir të Allahut subhanuhu te ala. T'ja fillojmë ibadeteve, edhe të përfundojmë ibadetet duke e kënaqur Allahun, ai që e kënaqur Allahun, Allahu e kënaqur atë në dynjat dhe e kënaqur Allahun në ahiret. Elusim madhnin e Allahut me agjerim, me namaz, me istighfar, me dua, me sadakaja, me zeqata, krejt t'i bëjna vetëm për hirtë madhni së Allahut, që Allahut në shpërblejnë momentin më të fështirë. Aja është momenti kur vjenë me lasë që avdekis për ta marë shpirtin. Kjo është momenti më i ramë. Ti që ke falë namaz, ti që ke dhënë zeqat, ti që ke përmenë shumë Allahun, ti që ke shprej dashuri dhe në nështrim dhe i madhni së Allahut, pasha Allahin, Allahin nuk të rathën ty nëse ti nuk e ke të rathu Allah. Nëse ti e konë beslidhje me Zotin, Allah i ka më dhonë përfundim mirë. Nuk ka mundësi ndryshe me përfundu vese mirë. Me ndoni mirë, bani mirë, Allah ka më dhonë përfundim të mirë. Hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.